Agencia kundër korrupsion detyr primare ka për andalimin e konfliktit të interesit ku me hyrje në fuqi të ligjit të vitit 2018 obligohet që kjo agenci të ketë edhe mekanizma shtesne për andalimin e konfliktit të interesit. Tashme kjo agenci ka krijuar mekanizma ku edhe përmes fushatave dhe udhëzuesve po punon në identifikimin dhe për andalimin e rasteve. Esa Dejupi, drejtori departamentit për parandalimin e konfliktit të interesit në kuadër të Agjencisë kundër korrupsionit, tha se bashkë me autoritetet përgjegjëse në institucionet publike të vendit janë duke punuar vazhdimisht për identifikimin dhe parandalimin e rasteve të konfliktit të interesit. Nëse në vitet para prake është dasht me ndullë situatën të konflikt interesi mu hetu dhe mu ndërshku se mu këthi në Europa, tash kemi vedisim dhe kemi ma shumë parandalim. Krahas kësaj, kjo agjenci po vazhdon edhe me fushatën ndërgjegjësuese për parandalimin e konfliktit të interesit në institucionet publike përmes autoriteteve përgjegjëse. Për shkak pandemisë na u pamundsua nivele tjera të trajnimeve dhe ne nuk u ndalëm, por vazhdojmë me forma tjera. Forma tjera kanë qenë publikimi një udhëzuesi praktik, i cili tregon se cilat janë detyrat përgjegjësit dhe procedura në për cilat duhet të kalojnë rastet e konflikt interesit, e tash se fundimi kemi bërë një fletushk që është informuese, sensibilizuese, edhe për zyrtarët e lartë të institucioneve, edhe për zyrtarët e niveleve tjera, po edhe fuqizim i autoriteteve përgjegjëse në vrejme institucionet. Ky aktivitet, i cili nisi në kuadër të javës kundër korrupsionit, do të vazhdoj edhe në ditët në vijim.